Nga 5 farmaci veterinere që ka të licencuara në Shkodër, 3 prej tyre janë xhobitur. Shkak është bërë dhënia e ilaçeve jo të lejuara pa kriter dhe pa një regjistër verifikues. Kjo bëhet e ditur për TV1 Channel nga krye veterineri Selim Kraja. Farmacitë vazhdojnë me kanë problem. Sidomos vazhdojnë me kanë problem në shitjen e biopreparateve veterinore që janë të ndaluar nga shteti për mushi, si që janë ata lloj vaksinash edhe gjurmusish që i subvencionon shteti, që janë ndaluar me ligj mu tregtu, siç është vaksina murtojës klasike të derrave, të cilin e subvencionon shteti, por e shitet në këto farmaci veterinore. Gjithashtu edhe vaksinat që janë të liberalizuar. Në rastin e vaksinave të liberalizuar, farmacitë veterinore janë detyruar me lidhje kontratë me shërbimin veterinar drejtorisë bujqësisë, në ndodhin raste që vaksinuar në kohësh për smundje të ndryshme, si enterotoksemia, galaksi, edhe smundje të tjera, dhe ne nuk dim, aja kafsh theret, mërëna ata kanë një afat përcaktum, nuk mund nëshme e theret, një kafsh vaksinuar me mërëna 20 ditve. Aja mës 5 ditve e theret, vichin, theret, lopen, theret, delen, edhe që këtu më rënë biosiguria, dhe më hënë që këtu i jep me hëngër helm njerëzve. Një pjesë e klinikave nuk dënjojnë me asë me orën me bëjnë kontrat me ne, që të pak të ne njekim gjurë më shmerin. Tri farmaci që kanë pas këta probleme janë gjopit me ka 100.000 lek. Kanë qënë fermerat ata që kanë vërshuar mankesa në këtë drejtori, për shkak se pas injektimit të këtyre medikamenteve u kanë gordhur baktit, apo në rastin e vdekjes së bletve si pasoj antibiotikve. Po shumë fermer që janë anku, si të mësë kohë të fundit, ankohen për shiritat, është të qujtën shiritat ku në rbarotos në blet. Në anë ka, janë shu fermat e bletve, për këte kanë deklarime nga fermer, edhe me emna farmacist, është kanë deklaru. Farmacitë veterinere janë pjesë e kontrolleve 2 herë në vit. Kraja thotë se aktualisht janë bërë kontrolle jashtrave dhe kjo ka gjetur pa rregullsitë në fjalë.